Lumi i tranzicionit është një dhe vetëm një, pavarësisht nëse buron nga një parti apo nga një parti tjetër. Pavarësisht se drekon apo darkon me të njëjtët oligark apo aktor të krimit organizuar dhe përpiqet të influencojë opinionin publik përmes të njëjtave ekraneve të kapura. Është i njëjti lum dhe ka të njëjtat interesa. Ju bashkojnë të njëjtat gjëra, status quo-ja. Dhe status quo-ja është kjo, të flisni për satelit, ndërkohë që njerëzit kanë bukë për të ngrënë. Pse? Sepse ju notoni në luks dhe në pushtet. Sepse zotrode ka harxhuar vitin e kaluar më shumë kohë me sheik, e ndarka sheikësh, e kriminelësh, e oligarkësh, sesa duke takuar njerëzit e thjeshtë zonës elektorale që përfaqëson. Tani, para se të kthehem tek rrenat e tuja për energjinë dhe krizën e korrupsionit që po han shpirtin e nënave, që nuk shtrojnë dot një drek apo një darkë normale, që po i ul kokën baballarëve para fëmijëve të tyre, po ti s'do t'ja dish për këto. E di ti ç'do të thot një familje që spaguan dot faturën e energjisë? Apo s'ta vërshëllen fare ti? Po dy familje, po një lagje, po 650.000 familje që spaguajnë dot energjinë e rritur nga ty. E di ti çfarë do të thot? Ti, lideri global i satelitëve në vendin ku njerëzit blejnë gjysmë buke, dy karrota, dy qep. A nuk je ti që ke 12 jetë krye familjarësh në ndërgjegje sepse kanë vrarë veten në qeli kur i ke plasur për energjinë elektrike? 1.000 tjerë i ke futur në burg, 40.000 tjerë kanë kaluar të paktën një natë në komisariatet. Cili vend tjetër ka ndodhur kjo? Sa do të përdridhesh e shpërdridhesh këtu, faktet janë ato që janë. Faktet janë se ti je përgjegjësi për vjedhjen 10 milion euro me vetëm 3 tenderat e fundit. Shikoj, çmimin e bursës dhe sa i ke blerë.